1000 metra lartësim bidetare, tokë, ujë dhe ajër të pastër. Ky është fshati Sefer, i cili është vend banimi malësisë Karadakut, shumë afër qytetit Preshevës dhe 25 kilometra nga qyteti Gjilanit. Fshati Sefer është nga vend banimet autoktone, i cili deri në vitet 1960 kishte rreth 62 shtëpi dhe rreth 400 banor. Po sot, ky fshat është i vetëm, pas një banor, vetëm me originalitetin e banesave të hershme dhe kujtimet e paharrueshme të veprimtarive luftarake të Trimave. Jemi në lartësinë rreth 890 metra, të paktën sipas gojdhënës disa prej ish fshatarëve të këtij fshati, pra të fshatit Sefer. Gojdhëna thotë se ky fshat ka pasur rreth 60 banesa dhe është shpërbër nga 13 lagje, 13 lagje të cilat kanë pasur një diferencë prej kilometrash nga njëra tjetra. Rritëm sot në fshatin Sefer, por aktualisht në fshatin Sefer nuk ndodhet më asnjë banor. Po thuaj se pas luftës së dytë botërore, të gjithë banorët e fshatit Sefer janë zhvendosur dhe një pjesë e mirë e tyre jetojnë në Preshevë dhe një pjesë tjetër jetojnë në qytetin e Gjilanit. Banorët e kësaj zone, për erë kanë pasur konflikte dhe problematika me pushtetin Serb. Lagjet me emër të këti fshati, si Jasharajt, Seferajt, Hajdinajt dhe shumë të tjerë, nga dhuna dhe presioni për hershëm, kanë betur bosh dhe të braktisura. Gjatë rrugtimit të grupit të xhirimit, sa po kaluam në kufirin serb, u hasëm me një lapidar të madh, ku mbi të qëndronin qindra emra të burrave të disa prej fshatrave përreth fshatit Sefer. Rreth 30 burra të vrarë dhe masakruar nga fshati Sefer ishin pjesa asaj plakade. Rrëfimi i tronditës se si ishin masakruar këta burra me ujë të përvëluar, nga ku nënat e tyre nën presionin e dhunës ishin detyruar të vlonin ujin e vdekjes së djembe të tyre. Kjo është masakra më barbare në këtë zonë që edhe me sa e dëgjuam është shumë e dhimbshme, edhe jo vetëm ta dëgjosh, por edhe ta transmetosh për shikues. Por është një fakt që nuk fshihet. Këtu në këtë lapidar janë tradhitur qindra emra, të cilët janë masakruar në mënyrën më barbare. Nga një familje me tradita atëdhetare e fshatit Sefer, vinte trimi dhe atëdhetari i madh Idris Seferi. Ai lindi në 1847 në Sefer, që në kohën kur ai lindi, baba i tij, Isuf Selman Seferi, u plagos në përleshje në kohën e kryengritjeve kundër reformave të Tanzimatit. Shprehja e tij ishte: "Duhet përzën armikun prej këtu, se liria në Melypje nuk fitohet." Idris Seferi ishte vetëm 13 vjeç kur baba i tij ndroi jetë. Në atë kohë, pushteti Osman u ngjit menjëherë në fshatin Sefer për të marrë xhelepin, taksën bibaktin, që nga ky moment Idrizi nuk e hoqi më pushkën nga dora. Idris Seferi lindi në vitin 1847 në një familje me traditë adetare shqiptare nga fshati Sefer i Karadakut të Gjilanit. Ai vjen nga një familje e cila shquhet për rezistencën apo qendresën e saj kundër pushtetit Osman, ku në këtë kontekst babai i tij ka luajtur një rol të rëndësishëm në kryengritjet shqiptare kundër reformave të Tanzimatit, ku edhe Idris Seferi faktikisht ku babai i tij edhe plagoset. Duhet ta kemi të qartë se për kohën shkollat shqipe ishin të ndaluar. Institucioni i vetëm ku fëmijët shqiptar edukoheshin, arsimoheshin ose bromoseshin me vlera adhetare patriotike shqiptare ishin odat. Idris Seferi, qysh në femirin e ti, ishte pjesë e debateve, e diskutimeve dhe trajtimit të problemeve të ndryshme që bëshin në odat shqiptare. Në moshën 13 vjeçari i vdes babai dhe pushteti Osman kur mësoi se babai i tij kishte vdekur, mori një aksion për të ngjitur në fshatin Sefer të Karadakut dhe për të marrë taksën e xhelepit apo të baktis, e cila deri në atë kohë nuk paguaj nga ana e familjes Seferi, por njëkohësisht edhe nga pothuajse nga gjithë fshatrat e Karadakut malor, sepse në zonat malore, si thuash, ka ekzistuar një lloj autonomie e brendshme ku pushteti të kohës nuk i ka interesuar të ketë probleme në ato zona,
dihet për shkak të pasojave që mund të ishin në njerëz, në dëme materiale kështu me radhë. Një nga rezistencat më emër e Idris Eferit ishte ajo kundër forcave të Dervish Pashës në gryk të Kaçanikut. Dhe pas kësaj largohet për në gryk të Caralevës e betejën e Slivovës të prillit 1881. Idris Eferi në këtë kohë nuk heshti. Kemi reagimin e shqiptarëve kundër vendimeve të traktatit të Shën Stefanit, kundër vendimeve të Kongresit të Berlinit, kemi organizimin e lidhës shqiptare të Prizrenit, ku Idris Eferi bën pjesë në kuadër të lidhës shqiptare Dega në Shkup dhe i përgjigjet të gjitha thirrjeve dhe kërkesave të saj për të organizuar qendresë të armatosur si kundër deportimit të forcave ushtarake serbe, po njëkohësisht edhe për realizimin e programit të lidhës shqiptare të Prizrenit, që kishte për synim ruajtjen e tërësisë toksore të trevave shqiptare dhe realizimin e autonomisë territoriale dhe administrative të gjitha vilajeteve shqiptare në kuadër të një vilajeti me qenie si Shqipëri. Në këtë kontekst, duhet të themi se Idris Eferi mori pjesë edhe në çlirimin e qyteteve shqiptare në fund të vitit 1880 dhe fillimi i vitit 1881, pastaj i organizoi qendresë të armatosur dervish forcave të Dervish Pashës në grykën e Kaçanikut, mirë po për shkak të numrit të pabarabartë të forcave, e forcat e lidhës shqiptare të Prizrenit gradualisht tërhiqen, Idris Eferi kalon nga gryka e Kaçanikut në gryk të Caralevës, në Slivovë e kështu me radhë. Por Idris Eferi kishte një shpirt prej luftëtari. Ai ishte një ndër luftëtarët që ndihmoi lidhjen shqiptare të Pejës të vitit 1899. Në këtë mbështetje ishte përkraha Xhizekës, Bajram Curit e shumë luftëtarëve të tjerë. Gjatë kësaj kohe, Idris Eferi me trimat e Karadagut sulmoi Preshevën, duke ju dalë në ndihmë dhe kryengricëve në Prishtinë e më vonë në Kamenicë. Aty sulmohet edhe një repart ushtarak osman. Në këtë kryengritje, Idrizi kishte urdhëruar vetëm çarmatimin e tyre dhe pastaj t'i lironin. Idris Eferi shquhet për aktivitetin e tij edhe në kuadër të lidhjes shqiptare të Pejës të vitit 1899, ku synimi i lidhjes shqiptare të Pejës ishte ruajtje e tërësisë toksore të trevave shqiptare, sepse në këtë kohë kemi një përpjekje nga fuqitë mëdha, përkatësisht Rusia dhe aleatët e saj, të bënin ndarjen e vilajetit të Kosovës, vilajetit të Manastirit dhe vilajetit të Selanikut dhe të formonin një Maqedoni autonome dhe rrjedhimisht të bënin një ripostim të tokave shqiptare. Pikrisht për këtë arsye mblidhet edhe kuvendi i Pejës, në të cilin merr pjesë kraha Xhizekës e Bajram Curit e kështu me radhë, edhe Idris Eferi, dhe ai merr përgjegjësinë që të organizoj forcat vullnetare shqiptare për realizimin e programit të lidhjes së Pejës. Në këtë kohë veçohet një betejë armatosur e Idris Eferit në Kamenicë, ku strategjia e organizimit të kësaj betejë ka qenë e atill, ku forcat e Idris Eferit janë ndarë në 6 pjesë. Një njësit ka bërë konfrontim të drejt për drejt me forcat osmane, ndërsa njësitet të tjera në formë unazore i kanë rrethuar forcat osmane, çka i kanë detyruar të zbrapseshin. Rrjedhimisht ata ushtar osman të cilët janë zënë, janë çarmatosur dhe me urdhrin e Idris Eferit janë liruar. Në vitin 1905 u formua Komiteti i Manastirit për lirinë e Shqipërisë. Një nga këto degë formohet në Gjilan dhe udhëhiqet nga Idris Eferi, i cili kishte për qëllim luftimin e pushtetit të Sultan Hamitit të dytë dhe realizimin e aspiratave kombëtare, politike, kulturore dhe arsimore. Por nga ana tjetër, Idrizi ishte edhe një pajtues i mirë i gjakut mes shqiptarëve. Që në moshën 16 vjeçare ka marrë pjesë në pajtimin e gjaqeve, ngatresave, konflikteve ndërmjet shqiptarëve, që për pushtuesit e kohës ishte një mjet i rëndësishëm për të mbajtur të ndarë shqiptarët në njërën anë dhe natyrisht edhe për të mbajtur të konsoliduar pushtetin e tyre në viset shqiptare. Përveç Idris Eferit në këshillin e pajtimit të gjaqeve, merrnin pjesë edhe pashallar nga kazoja e Gjilanit, siç ishin Mustaf Pasha, Hysen Pasha, Said Aga e të tjerë, pastaj krerë të shquar të lëvizjes kombëtare si Shabi Kajolli, Ram Abdyli, Hysen Biçku, Zuk Shkodra nga Desivojca,
e të tjerë të cilët realizuan aktivitetin e tyre dhe zgjidhen problemet të cilat ballafaqohen shqiptarët, siç ishin edhe gjaqet për kohën ku në fshatin Pozheran, Bresalc, Hodonoc, Ilinc, Preshev, Kumanov dhe vizet e tjera shqiptare arritën të pajtonin shqiptarët. Natyrisht se ky ishte interes edhe i vet lëvizjes kombëtare shqiptare, që synonte të ishte më e unifikuar, më e bashkuar dhe më e përgatitur përballë rreziqeve të kohës. Në 1907, në vendin e quajtur Çebic, u vran 38 komit serb, me në krye edhe drejtuesi i qetës, Dragoljub Nikoliqi, por pati të vrarë edhe nga pala shqiptare. Një aspekt tjetër që dallon jetën dhe veprimtarinë e Idris Seferit është edhe viti 1905, kur në këtë kohë formohet Komiteti i Manastirit për Lirinë e Shqipërisë. Një nëndege e këtij komiteti formohet edhe në qytetin e Gjilanit, pjesë e të cilit ishte edhe Idris Seferi. Sipas rregullorës së këtij komiteti, ishte marrë vendim që gjithë antarët e komitetit të mos krijonin gatrresa me shqiptarët, po ashtu shqiptarët të ishin të bashkuar. Veç kësaj, shqiptarët do duhet të përgjigjeshin fushatës antishqiptare të Rusisë e Serbisë në këto treva, të bëj luftimi i qetave të armatosura komite serbe, të cilat nga viti 1903 ishin aktive në vilajetin e Kosovës, po ashtu të zgjidheshin gatrresat, të formoheshin gjyqe shqiptare e kështu me radhë. Ata të cilat i shkelnin këto rregulla do të dënoheshin. Siç ishte rasti edhe me Kosumin e Canit, që ishte kushëri i Idris Seferit, sepse Idris Seferi në këtë kontekst nuk do të kursente as familjarët e tij. Idris Seferi ka një veprimtari luftarake të pafundme. Ai ishte pjesë edhe i revolucionit John Turk të korrikut 1908. Ishte përhapur rreziku i ricoptimit të tokave shqiptare. Në këtë kuadër, faktorët që përjashtuan shpërthimin e revolucionit ishin deklarata në janar të 1908-s e ministrit të jashtëm të Austro-Hungarisë. Në Peskorik të vitit 1908, filloi punimet ku vendi Ferizajt, ku pjesë e tij ishte edhe Idris Seferi. Thuhet se numri ishte rreth 50.000 kryengritës. Lëvizja Gjon Turke, e cila fillet e saj ka në gjysmën e dytë të shekullit 19, kishte për qëllim që në pushtetin e Perandorisë Osmane të kishte një kushtetutë e cila do të bënte rregullimin administrativ dhe të përgjithshëm të Perandorisë Osmane. Do të hapi parlamenti, gjithë shtetasit e Perandorisë do të trajtoheshin në mënyrë të barabartë, do të kishte drejtësi, do të kishte barazi dhe do të kishte vllazëri apo të drejta për të gjithë shtetasit. Veprimtaria luftarake e Idris Seferit ishte lidhur ngushtë me çdo trev dhe fshat shqiptar. Edhe pse origjina e tij ishte fshati Sefer, familja e tij ishte vendosur në Gjilan, në fshatin Zhegër. Gjatë rrugtimit në fshatin Sefer të origjinës së Idris Seferit, bisedat me banorët ishin nostalgjike. Ata na rrëfyen se si ishte shpopulluar ky fshat dhe si u zhvendos familja e Idris Seferit për shkak të dhunës së tmerrshme. Këtu është shtrulli Idris Seferit. Idris Seferi kishte edhe dy vllazën tjerë, Rahmanin edhe Halitin, edhe bashkëluftar tina, edhe një motër Azemine. Loket në kumë pas 9 vjeqare më ka të regu 1909, ka fundi 1909, Bajram Tori ka orë prej Shkupit, në Preshev, edhe me kuaj ka në orë këtu, 3 ditë ka netë këtu në qëtë rullë, ka netë Bajram Tori me shokë. Kanë bo përgaditin luftarake se ju e dini që beteja Kaçaniku të konë ka prilli i 1910-ës. E për me vërtetu këto, mas dy dite bisedime, u shkrep një tri herë një armë këtu. E ka pyt Bajram Tori shashtë, që fa lajme, këtu tha ka lind një djallë. Flitet edhe që edhe shumë patriot tjerë ju në kanë, këtu në këtë rullë ju në përgadit për luftë. Një kilometra më poshtë u konë lisi ku strehu Idris Seferi. Ato e ku vizitu në vetë edhe me ka merë me një djallë vlave të këne e kanë të te aji një aziu. Aji ka pas një gjënësi mërënësi e një metrë e gjënës mërënësi. Edhe gjithë mojnë aty buka i ka një të vjerë. Mas gjithë beteje,
Idrizin erë u strehua aty, me këshirë ma s'ka ne i rëthim, këto, kanë shku dikush që kanë tregu. Gjithë, që aty ma shumë ju në të bu të lisi së sefer, onë është karakteristike më dhekstu që ketë sefer të kanë ditë që aty është nuk ka tregu kërkush ishtë. Dyherë u kalë kula i disë sefer. Pe unë në njëpjëm i Rahmanis, tregova dhe Idrizi vëzër një konë. Unë jam njëpjë Rahmanit. Ka shku në Zhegër, u shpërngur për këtojt, ka 1915, 1917, bashkëshorti ati ka lindë djalë. Ky u konë moshën 70 vjeçare. Idris Eferi? 22 fëmijë, me 2 gra. Idris Eferi kishte 22 fëmijë? Po, me 2 gra, jo me 1, me 2, po. 7 djemi ka pas që erat vajzë, do si kanë jetu. Ju në shpërngur për këtu, nuk kanë shqit kur gjohet që kanë afër një që këta sali, këta shok të di që afër 100 hektari kanë këtu i kanë lonë pa shqitit. Rahmani, vlavi ti ka dalë atë që një dy vlazën dhe në kene jetu deri 1980 këtu në seferë. Aty afër, ne hasëm dhe një plak me mbishkrim persisht, nga ku na u pohua se ky ishte varri i Sufit, babai i Idris Seferit. Vendimin e fshatin Sefer, tek varrezat më të vjetra të fshatit, pikërisht te varri i Isuf Selman Seferit, përndryshe babai i heroit kombëtar Idris Seferit. Siç dihet, prejardhja e fshatit Sefer është nga Piroti, nga një fshat i cili quhet Burim. Nga aty ka ardhën i pari Ulk Burimi, që turqit e kanë quajtur Ulk Seferi. Edhe ndryshe e kanë quajtur edhe Kara Sefer. Kara Sefer në turqisht do të thotë luftëtar i zi, sepse Ulki ka qenë në krye të rezistencës së popullit shqiptar në gjithë ato fshatra të rrethinës së Pirotit. Do me thonën, Ulki ka këtu, Ulki e ka lindër Seferi. Seferi Dërvishin, Dërvishi Selmanin dhe Selmani e ka lindë Isuf Seferin tek varri i të cilët ngjitim ne tani, momentalisht. Pra kjo është mënyra se si është populluar kjo? Po. Ashtu. Edhe bazë të kësaj e ka marrën edhe emrin fshati Sefer. Në vitin 1864 shkruan këtu edhe në gjuhën persishte, por ne kemi të deshifruar, është bë varrimi i tij. Dhe Idris Seferi ka mbetë në një mosh fare të re. Dhe gjitha atë barë, atë veprimtari, atë dhëtare që e ka pas baba e ti, tani i ka mbetër atina. Kujtimet luftarake dhe bisedat e kujtimeve të hershme, ne i pohoj edhe vetë Qamil Vlora, nipi Ismail Qemalit, i cili në kujtimet e Qerembe i Vlorës, pinjollit të familjes Vlora lexonte. Në vitin 1909, kam qenë mysafir në konakun e Idris Seferit, dhe kam parë se sa ndeshmërisht përpiqe Idrizi ta përshtaste bashkëpunimin e tij me kërkesat e perandorisë. Ai ishte pas një arsim, por një avdhetar shqiptar, i cili donte që vendi i tij i vogël të kishte të drejtën e pakushtëzuar të jetonin siç kishin jetuar të parët e vet. Idrizi ishte një hallk lidhse midis kohërave kalorësiake të Shqipërisë dhe të sotmes, për nderin e shtëpisë dhe të fisit të tij. Po, është vërtet që e Qerembej Vlora, pinjolli i familjes, i shquar i familjes Vlora, në vitet 1909, ka qenë në konakun e Idris Seferit dhe kanë biseduar, kanë diskutuar, kanë bërë planet për kryengritjen e madhe për shërimin e Shqipëri, e trojeve shqiptare nga pushtusit. Idris Seferi ishte balli i kryengritjeve. Luftëtari më sypatrembur dhe i fort sa vetë malet. Pasardhësit e tij, njerëz me virtyte patriotike, na rrëfyen kujtimet që kanë ruajtur nga paraardhësit. Njaziu,
Nipi i tij në shoqëroi dhe pramfshati të Zhegër, aty ku ndodhet dhe vendparimi i Idrisë Eferit. Gjyshi im ka qenë tribun popullor, njëri i cili e ka lartësuar emrin e vetë duke luftuar për lirinë e Shqipërisë, për formimin e shtetit shqiptar. Ai nuk ka qenë as aga, as bej, as pasha, as vojvod. Madje nuk ka qenë as komandant i ushtrisë turke. Ka qenë njëri i popullit të vetë, i cili për 29 vjet ka luftuar, ka qenë në mal, ka qenë zot i Shqipërisë e parë. Ka marrë pjesë në 35 betejë, ka qenë i plagosur 6 herë. 3 herë i kanë kallë kullat e tija, ku e ka prishë ratin e shtëpisë e vetë. Ka qenë i dënuar 3 herë me vdekje. Asnjë herë nuk e ka pushuar aktivitetin e vetë deri në momentet të fundit të jetës së tij për qëllim dhe bashkim kombëtar. Në momentet e vdekjes së tij, të vejë vetëm atë gjë që i ka mbetur si kujtim, si porosia e tij ka qenë gjithë jetën në Moldova që edhe Kosovën ta bëj Shqipëri, po qen ka zonë. Kemi dy suvenire shumë veçanta. Kjo është shkripsa e gjyshit tim, Çakmaku, si i thoni. Po, me të cilën ai ndiste dohonin edhe sot është funksionale punon. Këtë shkripsë ja ka dhënë përmes njerëzve të tij Fan Noli. Kur ka kur ka kuptuar po, nga Fanuli. Kur ka kuptuar ai që Idrisë Eferi ende është gjallë, ja ka dërguar përmes njerëzve të tij këtë shkreps, është një suvenir shumë i veçantë, shumë i dashur, ai të cilën pasardhësit e tij e kanë ruajtur me fanatizëm edhe mban edhe vitin 1923. Po, këtu shuan California Dreams e mban në vitin e prodhimit të vitit 1923, është dhuratë drejt për drejtë Fan Stelian Nulit. Dhuruar Idrisë Eferit. Po, dhuruar Idrisë Eferit. Diçka tjetër? Po, kam edhe një koburë të gjyshës që kemi ruajt deri në fundin e kësaj lufte. Po, për fat keq, këtë koburë, kjo është djeg në luftën e fundit të Kosovës. Në vitin 1990. Kjo ka qenë një koburë që ka përdorur Idrisë Eferi. Kjo ka qenë një koburë që ka përdorur Idrisë Eferi, i cili ja ka dhënë gjyshës time, gruas së vet, në një moment kur ajo kishte nevojë që ti inkurajonte edhe fëmijët për shkak të bastisjeve të panumërta që i bëheshin në shtëpi edhe për shkak të nevojës që vazhdimisht të dilte natën edhe ditën nga shtëpia për të larguar për shkak të bastisjeve që i bëheshin. Kjo ka qenë si një armë dhe një mbrojtje. Kjo ka qenë një armë, ajo e ka bartë me vete vazhdimisht kur ka dalë natën edhe ditën në te, si i thonë ati vendit te Boqovinat, është një vend mbi fshat, një mal shumë i dendur, në të cilin mal ajo herë pasire ka pas nevoj me dalë edhe ndoshta edhe ka pas frikë që të dalë pa një koburë në brez, me gjitha të fëmi. Cili është mesajë që për cilin brezave dhe të rinjve të sotën? Po, ne do të avaj të gjithë brezat të tanë, familja jonë, e kemi simbol gjyshin të. Ne rrugës të ti do të shkojmë deshëm zdeshëm, ne nuk mund të jemi ndryshë, posë si aj, të vazhdojmë amanetin e ti për krimin e Shqipërisë. Kjo është ideali jonë, ideali i ti që kam betë në gjysme, Shqipërinë duham të bëjmë një të tërë, ashtu si që e ka dashur, e ka menduar, ashtu si që ka sakrifikuar, aj. Kjo është rruga jonë e vetme, ne nuk kemi rrugë tjetër. Por Idrisë Eferi nuk është vetëm i fshatit Sefer, as i fshatit Zhegër, por ai është i gjithë Shqiptarisë. Në mesin e qytetit e Gjilanit, ndodhet një shtatore, e cila përcjell fizikun e Idrisë Eferit. Dokumentat dhe shtypi i kohës pohojnë se nga dhjetori i vitit 1913 deri në verë të vitit 1914, Idrisë Eferi ishte aktiv në ngjarjet që po përcjellnin Kosovën. Ato shkruajnë se në luftimet e Kaçanikut, një shumicë shqiptarësh kanë quajë kryeme në krye Idrisë Eferin, një ndër të parët e kryengritësve të kohës së qeverisë otomane. Ka lënë shtëpinë e vet dhe ka dalë në shesh të luftës.